Nderuar kryetari i kuvendit, zonja dhe zotrinë deputet, qytetare dhe qytetarë të Shqipërisë që na dëgjoni. Në fakt, sapo dëgjuam mishërimin e filozofisë të opozitës dhe të partisë që ka drejtuar për 8 vjet. Dhe mua më vjen mirë që sot diskutimi erdhi në këtë rrafsh. Ne kemi premtuar para 4 vjetësh, kujdesi shëndetësor nuk është mall, është e mirë publike. Kundërshtarët, më vjen mirë që më në fund pranuan, që mbrojnë parimin që duhet paguash për të. Të sigurisht, jeni ju që do të zgjidhni shqiptar, se kë model doni. Atë që jemi angazhuar, atë që po bëjmë, apo alternativën. Kush ka para mjekohet, kush s'ka para, ta zgjidhni vetë. Dhe, çfarë ka ndodhur prej rreth një jave? Ajo që u angazhuam dhe u miratua si financim në buxhetin e vitit 2017, u bë e mundur edhe me një vendim qëllit ministrave. Ata njerëz që sot, apo deri para një jave, nuk janë siguruar vetë, apo të mbrojtur nga programe të ndryshme fuqi deri tani, do të marrin rimbursim falas. Siç u dhamë vjet mjekun e familjes falas, siç u kemi dhënë që par vjet, tashmë nga 35 në 70 vjeç, kontrollin paradalues falas, do të japim dhe barnat, që prej një jave. Qofse ju jeni kundër kësaj, është zgjedhja juaj. Na e bëni shumë të lehtë debatin dhe garën politike. Por, të paktën, ajo çfarë thatë sot dhe çfarë keni thënë prej një jave, na e bën më të qartë që edhe 4 muaj para zgjedhjeve nuk e keni as fotografinë e Shqipërisë sotme dhe tregon se pse ka qenë shëndetësia kaq keq, se edhe 8 vjetë se keni ditë sa ka ndodhë në Shqipëri. Janë edhe sot rreth 630.000 vetë të siguruar drejt për drejt. Janë dhe një grupe të mëdha popullsie që sigurohen në mënyrë indirekte, fëmijë, pensionistë, punëkërkues pa punë, familje me ndihmë ekonomike, etj. Etj. Dhe në gjithë bashkë bëjnë 2.3 milion. A themi që jemi 2.9 milion në Shqipëri rezident, këta 600.000, që deri para një jave, në rast së mundje, nuk mund të ishin në referimit, duhet paguani për banat, tash do të marrin banat falas. Dhe në qoftë se për këta 2.3 milion, kemi shpenzuar vjet 8.2 miliard lek, u dashka 9 miliard për këta 600.000 tjerët, ta 600.000 nuk janë gjithë smurë, se Shqipëria nuk ka më shumë të smurë se të shëndetshëm. Ta 600.000 kanë tashme mundësin që në rrasë sëmundje, si që aurojmë kërkujt, po ja që sëmundje të ndodhit, të marim barnat pa pakesë. Dhe po në budget, para një muaj thamë që për imbursimin e barnave, në 2017 janë 10 miliard lekë. Pra, po e rrisim popullësin që e merë barin falas me 26%, kemi rritur fondet dhe 90%. Pse? Sepse këta 600.000 janë kryesisht në mosh pune. Dhe profili tyre epidemiologjik nuk është ai i pensionistëve apo i fëmijëve që janë ata që kanë më shumë smundje dhe përdorin më shumë fondet për rimbursim. Ky shpjegim nuk është për opozitën. Opozita kur se mori vesh 3 vite gjysë, letë mos e mari vesh kur. Ky shpjegim është për t'ju qetësuar ju. Vim tek historia e gripit. Kurba me të kuqe është ecuria e gripit në vitin 2016-17, në këtë dimër. Duket qartë, është në gjithë Europën. Gripi këtë vit, ndryshe nga shumë vite tjera, erdhi 4 deri 6 javë më shpejt. Por ama, shikoni dhe rënjen, sa të shpejt e ka. Pse? Unë besoj edhe për faktin që ne reaguam në kohë dhe kufizuam grumullimet masive. Kush janë grumullimet masive?
Kush janë moshat që preken më shumë? Janë fëmijët. Kur janë ata më shumë në shkolla? Vim tek vaksinat. Vaksinat në fund vitit nuk janë prokuruar. Vaksinat, rreth 93.000 doza, kanë ardhur falas, si donacion nga një koalicion botëror për gripin. Janë shpërndar me udhëzues në letër shqip, nuk kanë detyrimisht nevojën, sepse ka ligjin, fakt është e drejtë që të kenë paketim, sepse janë dhënë nga infermieri në qendrën shëndetësore. Nuk është një barë që ti shkon e merr në farmaci, dhe sigurisht duhet ta lexosh atë. Nuk e lexon fare ambalazhin e barnit. Kutit kishin 6-7 ampula bashk. Kjo është e vërteta e gripit. Lidhur me ngjarjen që thatë në Berat, së pari, ka një regull për e vitesh që në autoambulancat e shërbimit mjekësor nuk transportohen kufomat. Sigurisht, është ngjarje jo e mirë, një fatalitet, por nëse ka ndodhur fataliteti, nuk përdoret ambulanca mjekësore për transportuar. Kjo është arsyeja që shpeshherë ndodhin dhe aksidente rrugore, ndodhin në fatalitet, nëse kërkohet vi ambulanca, nuk e ka atë detyrë, nuk e ka atë mision. Është tjetër ai shërbim që merret me transportin e kufomave për në morg apo pastaj në familje dhe shërbimet funerale. Dhe mos i trëpni shqiptarët vdiq nga gripi, vdiq nga gripi, vdiq nga gripi. Problemi që ndodh është ky. Në kushtet situatë gripale bie imuniteti dhe sigurisht ata që kanë smundje kronike kanë organizëm më të dobët. Të gjitha rastet që kanë ndodhur këto kohë, 7 apo 8, që kanë patur dhe virusin e gripin, kanë qenë të smur kronik. Që sigurisht, një epidemi gripi ja ul imunitetin. Dhe, këthejmë pak tek thelbi bisedës dhe i debatit shëndetësia falas. Të pakten për fatë mirë tashmë katë dhëna zyrtare, që provojnë që shpenzimet e shqiptarëve për shëndetësinë nga xhepi janë ulur ndjeshëm. Dhe po e marrë dy vite, 2015-2014, sepse për ato janë përfundura statistika zyrtare. Në 2015-ën, shqiptarët kanë shpenzuar nga xhepi tyre për shëndetësinë 50 milion euro më pak se në 2014-ën. Atëre, zonjë, futu lexo anketën e buxheteve familjare 2014-2015, do të shohësh që konsumi i shqiptarëve është rritur, shpenzojnë më pak ama për shëndetin nga xhepi i tyre, sepse marrin shumë më tepër përfitime nga shëndetësia publike. Marrin shumë më tepër shërbime nga shëndetësia publike. Megjithatë, si konkluzion, unë ju falenderoj për zemërsisht që sot dolët qartazi me pikpamjen tuaj që për shëndetësinë shqiptare duhet paguaj. Faleminderit. Po, faleminderit, po, zoti Dashi.